Sí, estás sola. Ah, sí, ¿sabes? Pes. La veu de proper esquim és nata com a pres de estar de maneix, per bé junts i per fer entier. Que mal s'ha usat especial, però... Si ja n'hi tu, és a pet. Then jelly might have frigor fair. So you have a mom. Jelly and a coma. The jelly at first. She's everything off. You good. Tu és peix que só. Tem sport. Resultado na segunda pastagem. Set up bad. Man. Tani do thoni ju justifikime. Për deri sa nuk pat gjej justifikime duket. Por që e vërtet është kjo që them. Sidomos i pari njerë vendet të riket pa parë. Mu të ishte edhe gjusë kilës. Dhe kjo... Ja, ka dhe një dhe tjerë këto. E kuptoni se asot peshku. E mora me i rysh në mëngjes, për zora lesh. Mjafton hobi bet. Edhe prova vazhdon akoma. Ritmi vazhdon, të qikojnë që ato bet, se mund dhjen me një më të mirë. Kjo po që duke të dherë, kjo duke të dherë. Po erdi, do të kemi shpes. Duke të godza të dherë. E tu a fes. Kjo se ka tërë halemi. Ja të shikoj. Ajde, rëpuçko, mos më të rato! Se kam bërë sakrifit pa parë, zot. E mirë duke. E, qka? Qka? U tuk më derë akoma, për të si nga kapur... Nga i... Nda jo kishe fullë për shumë për qi, nga kapur nga jashtë.
Hay que se puchiche el cosiri ahora. Llega acá por allá, chigones, llega acá por. Es que se quitaría que te papá, ¿no? Son que doy a dar. Ese es mira. Ah, sou que doet vender. É por isso ambíguo skill. Escalha, presem taradas. Tu que te miro, né? Que ele passei. 4 horas, prap. Ah, nuk e kanë me qef, jo. Ska, nuk e shkegjë rogatë, jora. Nuk e shkegjë. Kjellë bësiri. Jam gritu menat për ty, o qe. Menat. Mua, për kokën tënde. Menat për kokën tënde. Mua. Ja, yeah. Aty të rrinë. Jo shumë, jo. Shpresa ka akoma. Prova të vazhdoj. Kam zënë një të mirë, po se qa kam zënë një zotë e di. Dhe pa i ranë shumë i poshtë i ranë. Se qa loj është? I mirës, është më i mirë në të gjithë, jam i sigurë, po doli. E ka me garantit plotja e derë, ore! Oooo! Ka një të rikë e cupitshme. Ku jere, buçka? Ku jere, orë? Ka godza pesh. Oooo! Shikë ka poni pashtë! E, tha që kam se një lezeqëm! E? Ta që kam zë një bukurosh. Kyrë të ngreqit qëhet kapo, kaponi. Kaponi që zë i bukuresh për na u karjume. Po qëku, që ki këllë të ti li tena? Që ki këllë të ti? Rezo këllë këllë. Dale, dale, zë të kam gjatë. Kërë e lezë zë mes, eh? E si bukra po jo? Për si t'je ka, e? E? Zoku, erdhe këtu të baba t'i ala. Kje dhëmë t'i ora? A t'i eqim që krimë në një zogët. Uj, pas ka jurë kej. E, ora. Mi që s'pas ka dhemë, sotëm ka shodhe të një qemë. Në vecke. Aha. Ajmë qika koma. Dhe i talka. Aha. I doli, ore, i doli si përpër në qelë të si. I doli. Kaponaki! Që li bugle dhe një. Që li bugle zaga. Ti gjëna të asë për të të haunëse. Kara ku kara leku. Kjo ishte për sotë. Ishim të mbetër me.
po sportova dhe vetë aprovojë që pas dhita. Si kinat, të t'i kërkot. Ska se kanë gorë tani karkalecat, po. Prape hape, shku. Tjetër tani, miro pas.